Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Çfarë po ndodh? Ngrihet alarmi, mbylleni telefonin ose dëgjoni këto fjalë. E përditshmja britanike The Independent jep alarmi dhe e paralajmëron qytetarët të mbyllin telefonin në rast se persona të panjohur i telefonojnë për t'i pyetur a më dëgjon? Sipas saj bëhet fjalë për një mashtrim që u bë qytetarve me qëllim që të lidhin kontrata blerjes në përmjet telefonit. Ndërsa mjaft qytetar janë mashtruar në SBA, ka shumë rrezik që ky mashtrim të përhapet edhe në Europë. The Independent shkruan se për të paralajmëruar njerëzit nga ky rrezik janë angazhuar policia si dhe kompanitë celulare. Sipas gazetës britanike, persona ende të paidentifikuar kontaktojnë njerëz të ndryshëm dhe prezantohen kompaninë për të cilën punojnë, si dhe veten e tyre më pas pyesin: "A më dëgjoni?" Nëse ju do të përgjigjeni me po, kjo përgjigje do të modifikohet sikur keni rënë dakord për të bërë një blerje të madhe. Sipas të përditshmes britanike, persona ende të paidentifikuar kontaktojnë njerëz të ndryshëm dhe prezantohen kompaninë në të cilën punojnë, si edhe veten e tyre, e më pas pyesin: "A më dëgjoni?" Nëse ju do të përgjigjeni me po, kjo përgjigje do të modifikohet sikur keni rënë dakord për të bërë një blerje të madhe. Sipas të përditshmes britanike The Independent, në këtë mënyrë personi që merr telefonatën mashtrohet për të firmosur një kontratë verbale. Kjo po shfrytëzohet nga mashtruesit që kanë arritur të fusin në grackën e tyre shumë amerikan, kryesisht në Florida, Pennsylvania dhe Virginia. Ekspertët besojnë se ky mashtrim ka rrezik të përhapet edhe në Europë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.